përshëndetje pushim on top, përshëndetje të gjithve. Unë e di në fakt e jeni e lejtë që ju jeni duke shijuar breakdance-in shqiptar me të gjithë nuancat e tij dhe atje ka shumë aventura ku vera premton shumë. Por nga ana tjetër nuk duhet të harrojmë të lëmë pas dore edhe pika shumë interesante ku të gjithë ne mund të kemi fatin që ta provojmë një ditë dhe të vim fare pranë Tiranës, vetëm disa minuta larg, edhe në kryeqytet, gjendet një vend i magjishëm ku ka çfarë do thoni ju. Unë nuk dua t'i quaj kafsh sepse asaj vet nuk i quan ashtu, por qenie të jashtëzakonshme, kuaj. Po, disa kuaj, rrugtimin me të cilët ne do ta ndajmë me ju vetëm pas pak. Dhe për këtë rrugtim, si fillim mua do të më shoqëroj Dor Arta. Pyetja e parë që na vjen është çfarë shtyn një vajzë nga Tirana që të largohet nga jeta e zhurmshme e metropolit dhe të vi të kujdeset për kuaj, të mësoj për ta, është më tepër të jetë kalorëse. Atëherë, si fillim është dashuria për kuajt. Nga lind? Po lind edhe nga fakti që unë duke u rritur dajm ka pasur një fermë kuajsh, edhe gjyshi im ka qenë kalorës, kështu që e kam të trashëguar. Dua që na tregosh kuajt si fillim, edhe më pas si mund t'i afrohet dikush që nuk ka eksperiencë. Do t'i tregoj hap pas hapi. Në i marri. Gjë e parë që do bësh kur t'i afrosh, se shek kali po lëvizën, ne duhet ta fiksojmë. Okay. Në i marri. Ti nuk mund t'i shkosh kalit komplet për basë e mirë si kërcenim. Okay? Edhe çfarë duhet të bësh, si fillim duhet të tregosh prezencën tënde afër kalit, që do të flasësh. Emri ti është Neymar, që mund ta thrasësh Hey Neymar. Alright, dhe unë do të t'jap ty një mall, një diçka dhe afron dorën, avash nuk të kafshon, afroje dorën. Prapësaj, asha koma i... Pra, duhet të mbaj në këtë pozicionon. Si ka veshë, që do presësh një moment, sepse së shi interesuar. Tani të mbaj kështo. Vash, afroje dorën, afroju. Ta hap? Nuk të ashu, mos ki... Avash, më në... Real shkete, ja. Ja mori gjysman. Po, kape tjetërën ti tani? Kape të ndimosh? Aja, shikaj. A mund ta? Jo? Prit tani, se po hana. Po kur e puthti, që e puthto? Ja, prit se. A i do haj, nuk e bezis të bezdis njeri kur ham ti? Vjetë të puthet? Ja, të mbaroj mollën edhe mund t'i afrojmë. Se tani ja i ka filluar avash t'i kërë një bond me t'u, një lidhje. Ah, okay. Dhe po, dhe do të avash a shive të ndjen aromë. Qëfar ndjen më shumë kuajt, se unë dishë ndjen frikën? Po, pa tjetër që e ndjenë frikë, edhe ndjenë edhe emocionet e tjera që ka njëri, dhe ndjenë edhe energjinë e njëri. Dhe për para se ta kalërosë, shumë rëndësishme që ti të rish pa kome, kalin të kujdesish për të... Dorarta na ka folur shumë me superlativa të merituara për të zotin e kësaj shtëpie të madhe, për të zotin e këtyre qenieve kaq fisnike, të cilin ju e keni parë nëpër YouTube, nëpër gara të ndryshme kur ai ka dalë shumë herë kampion dhe ka vërtetuar jo vetëm dashurinë për kuajt, por dhe një zotësi të paparë mbi ta. Ka një modesti të jashtëzakonshme, për këtë arsye ne do t'aj quajmë ndoshta edhe për të paktat herë Xeni, bëhet fjalë për Shkëlzen Brahja. Mirë se t'gjejmë. Mirë se keni ardhur. Xeni, ne kemi parë raportin tënd me kuajt, nuk do shumë fjalë, por ta prekësh nga afër që ka komplet një ndjesi tjetër. Çfarë mund ta thuash ti nga ana emocionale për këtë lidhje kaq fort me kuajt? Absolutisht është e vërtetë ajo që thatë ju, sepse është ndryshe të shikosh videot. Po lidhja ose afrimiteti me ta është jashtëzakonshëm. Pela! A ta them unë mendimin tim të kotë fare. Përdoret shpesherë si kompliment. Do më thënë, do njërë vulgar, për do njërë e kanë dhe qefë, qa pele. Shpresoj, jo shpresoj, po mendoj që mund të kesh marrë ati si kompliment. Jo, po, unë një 65 a burë. Për shaka. Shiko, pelat janë... Realisht, unë kam dy pela në stallë, njëra është një pel e jashtëzakonshme, ka bërë kompeticione në Dubai,
është pelë që është përdorë për show. Duam të dim, jo vetëm për lindjet edhe mënyrën se si mbarsen, nëse është fjala e duhur, por edhe, po, çift zimet, por edhe për kuajt që ti i çon në përvendet të tjera. Na tregojnë çik për këtë. Në këtu në Shqipëri faktikisht nuk kemi pajisje të duhura që të bëjmë një çift zim artificial, domethënë në kuptimin e saj që bëjnë siç e bëjnë nëpër botë pa pasur nevojë ndërhyrjen e amshorit te pela, por këtu i bëjmë çiftzimet me një amshor. Edhe kultivojmë raca të jashtëzakonshme. Por unë do thoja se është një risi që ka ardhur në Shqipëri. Dhe ndërkohë ne dal gadal po miqësohemi edhe me këtë mëzin kaq të bukur dhe kaq të vogël. Sa vjeç është dhe ka lindur këtu besoj? Ky është një mëz 2 vjeçar, linja e këtij është shumë e fortë. Është origjina e këtij është prejardhje e Royal Colors, një amshor shumë i kërkuar në botë. Është 2 vjeç e 2 muaj. Sa kushton një Royal Color në botë dhe në Shqipëri? Në atëherë në botë Royal Color është i vlerësuar 4 milionë euro. Ky sa po? Ky nuk është as. Domthonë ky ka nismim përshtatshëm për pjesën tonë këtu në Shqipëri, domthonë. Na tregu pak më shumë për Bojkën. Atëherë ky është Bojka, është Çem Kangal, është një vjeçar. Ja dhe janë të lidhur me njëri tjetrin, ata domethënë komunikojnë me njëri tjetrin. Edhe Çeni është ky është shoqëruesi më i mirë i kuajve. Çfarë mund ta thuash për nivelin e rrezikshmërisë që ka ky Kangal? O vë i mirë që është, po vetë dukesh si një zemër. Shiko, Çeni Kangal është në të vërtetë çeni i rrezikshëm, kafshimi i tij është fatal. Domthonë është po më shumë me sa di kam një uri është më i fuqishëm se sa i Luanit, është 720 PSI ose 520 PSI. Në momentin që ai është me të Zotin, ai është shumë qeni kontrolluar, është shumë miqësor. Në momentin që nuk është me Zotin, duhet të kesh shumë kujdes. Tani ju bie rruga ca njerëzve, qoftë këtu po qoftë diku tjetër, edhe përballen me një shenjë zakonshëm ose as në rastin më kesh me një kangal. Ajo që unë ju sugjeroj njerëzve domthonë në përgjithësi, në çështë do shohësh një qen në rrugë, pjesa më përshtatshme, më e mirë është që të t'i japësh çik kofi. Jo ka shumë. Jo ka shumë. Edhe t'i japësh pak kofi. Ta moram duka. Ta marrësh. Ta marr dot kur po. Do t'ju sugjeroja për plasin e durve, që t'i japësh me kuptues se ti je miqësor, po. Domthonë në momentin që je para një çeni t'i japësh. Ta prasësh. Ose në qovë sa e shep që është i rëzikshë, do mund të tentosh të kapësh diçka në tokë që ta tërmbesh. Asë që tjetër, në momentin që e përbal një kangali, do mund duke e par, duke ledhatur ose që po e shep shtu. Do t'ju sugjeroj kur që mos ta shifni në sy, ose në momentin që po e shikon në sy, a i ka sy tani, i ka, po t'i shikosh i ka portokalli. Po, që pari kishte me blu. Në momentin që qeni ndryshon në gjyrën e syve, e ndryshon po t'ashtë marrë shumë, si dritë. Sekond. Në sekond. Momentin që ai bënd kuq, largohu. Qeni në raport me kuajt, eksaktësisht Bojka jot. Tani, qeni, unë me kuajt nuk do ta krahasoja, sepse unë realisht jam shumë më i lidhur me kuajt sesa me qenin. A bëhet xhelos për kuajt? Jo, këta kanë një shoqëri të jashtëzakonshme, domethënë këta shkojnë shumë mirë me njëri tjetrin, janë përshtatur as mirë sa nuk e ke ide. Vazhdon, por çfarë pritet të ndodh tani? Tani pritet që në fakt të vi dyshja jon spektakolare me kuajt e tyre, pra Xeni dhe Dora. Por do të jem edhe unë bashkëshoqëruese e tyre, si fillestare dhe si njëri që ka hipur në kal vetëm në raste episodike shumë të vogla, do të më mësojnë edhe mua se si të hipi të bëj një xhiro, sigurisht me ndihmën e tyre, por me këshilla që do t'ju vlenë të gjithëve. Jemi gati? Zen, si shkoj rruga? Super, e kemi nisur gati
4 kilometër rrugë kemi bërë deri. Është një zonë shumë e bukur për ta shijuar natyrën, është një mrekulli, tani është edhe sezoni i luleve. Është një natyrë mjaft domethënë impresionuese. Dora, nga ana tjetër, ti do mësosh mua të eci pak me kalcet, kalorë është fjalë madhe apo të zeni? Të dy jo. Të dy, po do të tregoj hapat fillestar këtu me Faronin, do zbres unë dhe do bëjmë një xhiro bashkë me shumë. Kush më shkon se e di zeni? Hajde. Këta janë kuaj arabë, të këta nuk ka tolerancë. Koha është në vapë, ka miza, kali është i agjetuar, edhe ka levizjet të jashtëzakonshme. Kështu që ti je on top. Tani, pres dikush të më marë nuse, por nuse me një kalë arabë. Vetëm në këtë mënyrë mund të kaloni nga zemra ime. Kemi në fund edhe për sot, por kemi edhe një këshill të fundit para se t'ikim, apo jo, Lej? Gjithmonë këshillat i kam të mira. Ju sugjeroj Inalia Dry Tanning Oil për një lëkur të bronzë, të hidratuar, të butë, të mbi të gjitha të mbrojtër me SPF 30. Inalia Dry Tanning Oil, i gjithë shkëlqimi i diellit në lëkurën tuaj. Për këshillat të tjera, vazhdoni të na ndiqni. Ishte pushime on top në ekranin Top Channel, mos humbisni transmetimet çdo paradite në YouTube, na gjeni gjithashtu, kudo nëpër Shqipëri, lejnë mua të gjithë stafin të palodhur, cilët me shumë dashuri i përshëndes dhe i falenderoj shumë. I falenderojmë. Miropafshim, takohemi nesër. Nesër.